Mirëmbrëma shikues të Klan Kosovës, unë jam Jona Eti, kjo është emisioni Minuta e Fundit, në vazhdim të ndeshni. Futbollisti kosovar Lumre Gjepi është transferuar te skuadra holandeze Go Ahead Eagles. Ai thotë jetë i lumtur me kalimin në kampionatin holandez të futbollit. Megjithatë, skuadra e tij e re do të ketë nevojë për të, pasi nuk po kalojnë sezon të mirë, duke qenë ekipi i fundit në tabelë. Federata Basketbollit të Kosovës e ka nënshuar kontratën me skuadrën e Trepçës për organizimin e fazës finale të Kupës së Kosovës. Kjo ngjarje do zhvillohet në Mitrovicë pas 5 vitesh. Nxehtarët premtuan siguri gjatë zhvillimit të kësaj gare. Pas Milot Rashicës dhe Bersant Selinës në kampionatin holandez të futbolit, është bashkuar edhe një futbolisti përfaqësuesës së Kosovës. Lumre Gjepi është transferuar tek skuadra Go Ahead Eagles. Ai tregoi se cilat janë qëllimet e tij me skuadrën e re. I play for Kosovo. I've played for Finland also and Liga së Holandës në futboll Eredivisie i është bashkuar edhe një kosovar. Lojtari përfaqësuesës së Kosovës, Lumre Gjepi, është transferuar te skuadra Go Ahead Eagles. Mbrojtës i lindur në qytetin Turku të Finlandës, thotë se është i lumtur për këtë lëvizje. Yeah, I'm really happy to sign. Jam shumë i lumtur që kam nënshkruar me këtë klub. Isha pa kontratë për një kohë dhe kur erdhi ky rast, isha shumë i emocionuar. 24 vjeçari që fillimisht kishte luajtur për kombëtarën e Finlandës, tregoi më shumë rreth karakteristikave që posedon. I'm a type of player that always give my Jam tipi lojtare që jap 110% nga vjetja në fushë dhe gjithmonë jam agresiv dhe ja vështërsoj punën repartit të sulmit. Rexhepi tregoi se cili është synimi i tij te Go Ahead Eagles. Qëllimi im te Go Ahead Eagles është që të futem në 11-shën startuese dhe të shpresoj se do të kaloj mirë këtu. Megjithatë, Rexhepi dhe ekipi Go Ahead Eagles do të kenë shumë punë si vjet në elitën e futbollit holandez. Kjo pasi skuadra është në vendin e fundit në tabelë me vetëm 16 pikë, duke psuar 13 humbje dhe vetëm 4 fitore. Faza finale e Kupës së Kosovës në basketbol i është besuar skuadrës së Trepçës, e cila sjell këtë garë në Mitrovicë pas 5 vitesh. Niko Qiri thotë se i kanë ndërmarrë të gjitha masat e sigurisë që në palestrën minatorit të mos ketë telashe gjatë 2 ditëve sa zgjat kjo garë. Me këto nënshkrim Mitrovicës po i besohet një ngjarje pas 5 vjetësh. Skuadra e Trepçës në këtë formë u zyrtarizua si organizatore e fazës finale të Kupës së Kosovës në basketbol. Ndërkohë, Federata e këtij sporti po beson se kanë bërë zgjedhjen e duhur. Organizimi për këtë ngjarje, e cila mbahet për herë të parë që nga viti 2010 në Mitrovicë, e cila besojmë se do të jetë vërtet një spektakël madhështor i basketbollit. Dushko thot se Trepça është dëshmuar edhe me organizime të nivelit ndërkombëtar në palestrën Minatori. Kualifikimet për kampionatin evropian, ku Trepça ka qenë Niko Qiri Jonja për ndeshjet që i kemi zhvillu në palestrën Minatori. Ndërsa Niko Qiri fillimisht është fokusuar në aspektin e sigurisë për datat 17 dhe 19 shkurt, sa zgjat gara. Policia është deklaruar e gatshme që do ndihmoj klubet, shikues dhe të gjithë ngjarjen do të ketë kujdes rreth organizimit, do të jemi në bashkëpunim. Përveç policisë, ata do të ndërmarrin edhe një hap tjetër për të siguruar që nuk do të ketë telashe brenda palestrës. Por shpresoj që në javën e ardhshme do të kemi takim me të gjitha shikues me të gjithë. Shpresoj që shkojë gjithçka që është më së mirti. Ndryshe me 17 shkurt në gjysmëfinale ballafaqohen Bashkimi Peja dhe Trepça Sigal Prishtina. Finala zhvillohet 2 ditë më vonë. E Federata e Kickboxit të Kosovës e ka bërë përzgjedhjen e më të mirëve për vitin 2016. Dardan Mixhiçi e fitoi epitetin e më të mirët në konkurrencën e meshkujve, ndërsa të femrat më e dalluara ishte Mirlinda Toshi. Të gjitha këto mirënjohje e kupa do të ndahen për sukseset në vitin 2016. Në ceremoninë e përvjetshme, Federata e Kickboxit të Kosovës i shpalli laureatët e këtij sporti. Çmimin kryesor në këtë ceremonie e mori Dardan Mengjiqi, i cili u shpall kickboksieri më i mirë për vitin e kaluar. E pasi e pranoi këtë çmim, Mengjiqi tha se do të punojë edhe më shumë që të sjellë rezultate të mira edhe në gara ndërkombëtare. Në Kosovë, që 4 vjet kam kufar konkurrente. Këtë është për mua që më ushtru sa më shumë ale 6 vanet me kur sukses. Ndërkaq në konkurrencën e femrave fituese doli kickboksieri Mirlinda Toshi. Kjo tregoi se sa është e vështirë që një femër të mirët me këtë sport të rrezikshëm.
Normal që vështirë më morë me gjithë sport lutarak, por më sport e falimderoj trajnerat dhe familjen tem që më ka përkro çdo minutë dhe jam shumë mënyrëse për që ku morë këtë qmim dhe besoj që do të më rria halo ma lartë. E trajneri më i mirë për vitin 2016 u shpallë Ljotfi Mengjiqi nga klubi kickboxit Vushtria. Ndryshe federata e kickboxit nda mirë njohje edhe për gjyqtarin e vitit, qmim të cilin e fitoj Burim Shala. Me mirë njohje u ndëruan edhe garuesit në kategorinë shpresave, kadetve e juniorve, e për fund të gjithë të pranishmit u përkujdesen që ceremoninë e laureatëve ta mbyllin me një foto të përbashkët. Garuesi i sportit ekstrem me biçiklet austriaku Mark Stolk e ka thyer një rekord botëror pas plot 20 vitesh. Ai tani është njeriu që ka drejtuar më së shpejti një biçikletë duke arritur shpejtësinë prej 167 kilometrave në orë. Ka synim të ngjitet në majën e shkretirës Atakam në Kili. Rrugtimi Markus Stolk është edhe më i vështirë, pasi me vete po e bartë edhe biçikletën e tij. E kur arriti në pikën më të lartë që është 1200 metra, austriaku po përgatitet me kostum special para se të bëj lëshimin nga kjo lartësi. Megjithatë, kur u lëshua, Markus Stolk e arriti qëllimin e tij. I 42 vjeçari pas 11 sekondave arriti shpejtësinë maksimale prej 167 km për orë, duke vendosur rekord botëror në lëshim në teren prej Zhavori. E pasi arriti ta përfundojnë me sukses këtë sfidë, austriaku shfaqi emocionet e tij pasi nuk po i besoi se nuk u rrëzua. Mad Max, siç njihet në opinion, me sportet ekstreme mirët që nga viti 1992 dhe deri më tani zotron edhe disa rekorde të tjera. Me këtë kronik po i mbyllim këtë edicion të minutës së fundit. Natën e mirë.